Një muaj me ndikime të forta planetare. Parashikimi horoskopit për muajin maj do të jetë një muaj ndikimeve pozitive, ku do duhet të tregojmë të kujdesshëm në çdo hap që duhet të bëjmë dhe duhet të shikojmë më mirë për të shfrytzuar çdo mundësi që na jepet. Me datën 1 maj kemi ndikimin e diellit me Merkurin në retrograd dhe kjo do të thotë që do të ketë diskutime, promovime dhe projekte të reja. Duket se ndikimi më i madh do të jetë në fushën e komunikimit, edhe pse Merkuri do të jetë në retrograd, na suporton dhe ndihmon për të mos bërë gabime, apo dhe për të mos përsëritur gabimet e së shkuarës. Shenja e Demit, Luanit, Akrepit dhe Ujorit në 10 ditën e dytë do të jenë një ndikim mjaft pozitiv. Me datën 4 maj kemi afërditën në katër këndësh me Binjakën dhe Neptunin tek Peshqit, kështu që kujdes në këtë datë. Mënyra se si do të ndodhin gjërat ndryshe nga ajo që ndërrohet apo manifestohet dhe dëshirohet. Realiteti është një tjetër gjë, kështu që duhet bëni shumë kujdes dhe jeni vigjilent në gjërat që manifestoni. Ky katër këndësh ka të bëjë me paranë, financën dhe gjithashtu botën profesionale, ka të bëjë me pabesi dhe kujdes në dashuritë platonike. Shenjat të vëmendshme në këtë drejtim duhet të jenë Binjakët, Virgjëresha, Shigjetari dhe Peshqit, të lindur në 10 ditën e tretë. Ndërkaq që ndikimi i datës 4 maj do të zgjasë deri në periudhën e 13 majit, ku një gabim i vogël është shumë i madh për të ardhmen. Me datën 5 maj, afërdita është 6 këndshin me Binjakën dhe Jupiterin në Dash do të cilë një ndikim pozitiv në njëjet e reja, por dhe në fushën e punës dhe karierës, ku do të jepet një mundësi shumë e madhe në vendimet që do të merrni. Është një ditë me tepër mundësi në mbyllje problematikash dhe marrje vendimesh. Në datën 9 maj do të keni dielli në lidhje me Uranin dhe do të jetë një dem që do të thotë surpriza, gjërat papritura në fushën ekonomike dhe financiare, por njëkohësisht do provokime, tensione në punë dhe duhet bëni kujdes kur bëni një punë shumë të rëndësishme. Kujdes duhet ketë më shumë dhe Demi, Luani, Akrepi por dhe Ujori, që kanë ditëlindje në 10 ditën e parë dhe të dytë. Në datën 12 maj, Merkuri në retrograd në Dem do të jetë gjashtëkëndësh me Saturnin në Peshk dhe do të thotë që do të ketë fortifikime dhe ndikime, por dhe favorizime në çështjet e vjetra të cilat do doni të bëni një ndryshim dhe është momenti tani. Demi dhe Gafordia janë më të favorizuar në këtë datë. Vëmendje duhet të ketë në blerje dhe të gjitha shenjat e këtij muaji. Ky muaj nuk fal gabime. Në 15 maj do të kemi një trekëndësh që bën Gafordia tek Neptuni me Peshqit, që do thotë se do të ketë një ndikim shumë të madh në lidhje me botën profesionale. Do të ketë ndryshime dhe zbulime prapaskenash, por dhe kujdes me gjëra ilegale të palishme, nëse mund të bëni një gabim padashe, duhet të trokisni diku dhe të mos bëhet e madhe dhe mos e bëni problemi që ta zgjidhni të nesërmen, por duhet të veproni më një herë. Kjo vlen sidomos për Dashin, Binjakët, Ujorin në 10 ditën e tretë. Ndërsa me 17 maj kemi ndikimin e Jupiterit në Dem dhe Plutonin në Ujor, ku përpasoj do të kemi çështje të mëdha, problematika të ndryshme, shpërthime skandalesh, kish përdorime mediatike dhe spekulime të ndryshme. Me datën 18 maj kemi një gjashtëkëndës që na jep mundësinë e relaksit, fillimet e reja, por edhe me shumë mundësi ku do të keni ndikimin dhe suportin planetar, ku do të jetë me Virgjëreshën, Demin dhe Bricjapin. Dërsa data 19 maj, duket se Merkuri në Dem do të jetë një gjashtëkëndësh të Saturnit tek Peshqit dhe do të thotë organizime, rregullime dhe çështje pune, karriere, marrje vendime shumë të rëndësishme dhe takime me rëndësi. Gaforia Luani dhe Virgjëresha do të jenë më të ndikuarit. Në datën 20 maj do të keni Marsin në Luan dhe do të ketë kundërshtime me Plutonin në Ujor, që do të thotë kujdes, sidomos në çështjet e inatit apo akmarrjes. Kujdesi i shtuar duhet të tregohet gjithashtu në datën 17 deri në 20 maj. Shenjat që do të jenë më shumë të kujdesshme do të jenë Luani, Ujori, Demi, Akrepi në 10 ditën e parë që ka të bëjë me ligjin, punën, karrierën dhe keni kujdes 3 ditë para dhe 3 ditë pas. Me datën 21 maj, pra bëhet një lidhje e diellit që do të ketë një trekëndësh tek Binjakët dhe Plutoni në Ujor, që do thotë se do të keni mundësi që të duket dritë në fund të tunelit për 12 shenjat. Mbyllin disa çështje të mëdha me problematika. Binjak, Gafore, Luan dhe Peshk kanë mundësi për më shumë dhe për më mirë nëse duan të shfrytëzojnë siç duhet momentin. Data 23 maj, një trekëndësh Marsi në Luan dhe Jupiteri në Dem do të japi një mundësi për të zgjidhur problemin në çast. Demi, Luani, Akrepi dhe Ujori kanë ndikimin pozitiv në punë. Dhe vetëm kujdes mos riskoni shumë vendime pasi do të rrezikoheni për të nesërmen. Kujdes në marrëdhëniet sentimentale dhe dashurore. Gjithashtu me datën 26 kemi një gjashtëkëndësh planetar me ngjarje të reja, të papritura, si dhe me një dashuri me shikim të parë. Ndikimin më pozitiv kanë Demi, Gaforia, Virgjëresha dhe Ujori, ku do të jepet mundësia për të zgjidhur gjërat që dëshirojnë. Me 28 maj, një katërkëndësh dielli në Binjak dhe Saturni në Peshk do të thotë një kompromis i detyruar që do të mbyllet më njëherë mirë me problemet e vjetra dhe do të shikoni mundësi që do i jepet tani e tutje.